Mirë, për të mësuar më shumë mbi dëshminë e Aishe Haklaj, e cila që në orët e parë të mëngjesit ka qenë në ambientet e SPAK ditën e sotme, do të kemi lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Sara Demushi. Sara, të përshëndes. Nuk e di çfarë informacione ke mundur që të mësosh për sa i përket marrjes në pyetje të Aishe Haklaj, motrës Fatmir Haklaj. Të përshëndes lirë, prej më shumë se 7 orësh, Aishe Haklaj ndodhet në ambientet e SPAK, e cila është duke dëshmuar lidhur me një kallëzim të bërë një 2 vite më parë, konkretisht në korrik të vitit 2021, ku në fakt akuzon ish kryeministrin Sali Berisha, por përveç ti janë edhe personat e tjerë, ku bëhet me dije se janë përparim Hyka, Myftar Lumneshi, Hajredin Haluci, Hakia Dem Hoxha, Tahir Sed Hoxha, Ilyaz Adem Hoxha, Ilir Adem Hoxha, Selim Sejt Hoxha, Agim Sejt Hoxha, Sud Suleiman Neza, Sadri Suleiman Neza, Gjafer Baram Hoxha, Medi Baram Hoxha dhe Guzim Qazim Byberi janë personat e cilat janë të përfshirë në kallëzimin në cilin është bërë në korrik të vitit 2021, të cilat në fakt ku kërkohet fillimi i procedimit penal dhe kryerja e hetimeve për kryerjen e veprave penale të vrasjes me paramendim. Ajo është paraqitur mëngjesin e sotëm rreth orës 8:30 minuta në ambientet e SPAK, e cila ka ardhur nga Suedia për të dhënë edhe dëshminë e saj, ku mbetet për të parë edhe se sa do të vijojë dëshmia dhe në fund të dëshmisë do të jetë ajo e cila do të japë një prononcim për mediat apo do ta refuzojë një gjë të tillë. Kjo mbetet për të parë në minutat pasuese lidhur me dëshminë të cilën ka dhënë ditën e sotme përballë prokurorëve dhe gjithashtu edhe për vijueshmërinë e hetimeve më pas, nëse do të ketë persona të cilët do të thirrën nga SPAK lidhur me akuzat që janë bërë për vrasjet e 4 vëllezërve të saj. Po, nuk e di a ke informacion, Sara, zonja Aishe do të vijojë që të qëndrojë në Shqipëri apo do të niset më njëherë në vendin nga ku ka ardhur? Për këto nuk di të them se si do të vijohet më tej, por ajo ka ardhur këto ditë në vendin ton dhe mbetet për të parë më pas lidhur me pyetjen që ju sapo that. Qartë. Po, Sara, falenderoj për informacionet.